po pse më mbajte me kurriz njerë se mora vesh? E, po do me lesh të bëj punën ti me tashi. Ka shumë sa e ankuar në mirë shëlluer vete dhe sa gjoje lek në mua. Apo, s'ke ku ti qoshti? Jam në stres, jam në stres. Po pos më pate bërë naturale, mbaj e mëndë, do ta djega të salonin të në të flisht. Mbaj e mëndë. Digjo, me duke që po më nxjerë nervat që të erda ca me vonesë. Po mos mi idh mua fajet që s'te ecën fati se je qime dere si o temë, që i mori veloja e nuses flak ditën e dasmës. Ej, se e di unë që velon e nuses ja do gjeti mami tim, ha? Po, po, se ja e kurose flokët, me hekur, ti doja dritoje me hekur, zotrote. Shumë mirë bëra fundjat se plasi syri kish, si që të plase dhe ty në tashi që të erda cazë me vones. Me vones, me vones, pa hajde se do jetë në zirje dhe atë 2000 lekshin e fundit, se e pashi kishe kreja atje të dyqani, edhe do të ma fusësh mua, zotrote. Di që, më nëzive. Mos më bëjt të qaj se më umbet kreativiteti, ka që po të themë, se më vret zoti po ta pata bërë me patë drejtë. Jepi duarve, hajde, jepi duarve se erdën da u legjinë të aty edhe unë jam akoma këtu me ty, jepi. Ja, me lërë një minutët se gati e. Ashtu dhe. Më ke bërë naturale. Naturale fare, tani, do këthesh nga pasqyra. Tada! Ua! Qke? Dua të vdes! Po që me qke? E ke për stresit të dasmës do jesë zën kapë, s'po na të japë lili këte e laksën, se është dorë me një me mira. Qa janë këto flokë t'kuqe, moj? Qa janë këto flokë t'kuqe, si kur ka marru koka flakë, moj? Na me na që vetë, mu se duat të njaj flakë, fare. Këti qa, ua, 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 qërë si kleti, të më dohë të vua, po se duhet më dohë të vua. E zisa që mi qeti me... E, po që do bjondë me, ku ka kontrast më të bukur që e bardha me të kuqe? Më bëj bjondë tani, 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 po të them! Do të kisha bërë me, po ku ka bjondë që më bërë në të kuqen me qukë që të gjeti me këtë mes? Ua, po kë tani, po kë... Alo, alo zemra, dua të vdes, dua të vdes! Nuk vi, nuk ka dasëm, nuk ka, jo, për fajtë të këmej shushkës, mi për i vlog të kuqe. E me që vdesë për vlog kusha i pa, e? I ke që vlog të kuqe? Në, së të thashë. O për të ti janë këto? E mirë, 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 mirë i këve titani. E shikon që nuk ga bon lili kolaj. A i për kokë kuqe vdes. Ta shi, ne dim si i bje kë mua vet, po të mos meremi me vogëlsira të pëshim zemrën ditën e dasmës. Ej, fol ti tani qash kë mua vet, qanë këto vogëlsira të edhe këto na duen tani. Po, vetan fjallin që nuk e ndan do të mendjen nga jo kokuqa që ka pasë për para teje. Kokuqa? E. Para meje? E. Se si dija unë këto mi? E, po mua pjetë më. Kush është kjo kokuqa, moj? Qupetanës. Po ajo e la që ty ishte pa buks. Po, nëjse ti duhet ti dishtë këto, aman që Lili të nësmeret me lafe. Po e kaftuar qupën e tanës të dasë, moj! Pa, skandal, maskaraj, skandal. Dua të vdes, dua të vdes, po pëse të më ndodhin këto të gjitha mua? Më rën të pika, Lili. Anulloj dasëmën! Anulloje, anulloje si së të meriton maskaraj. Aji, që vdes për kokuqe, se se ka arruar atë, të thot ty ti bësh flokët e kuqe. Skandal, tur të faqe zezën. Nuk më meriton mua? Nuk të meriton. Iq nuk të meriton të bëftin. Ku vete me na mojë? Alo, Sofke? Lere, lere, kam bërë një të mirë sot që do ma di zoti. Po, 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 po. Kam prishur një dasme edhe kam shpëtua lekët e divorcit, po të zemë. U anolua dasma, u anolua. Se unë si profete që jamë, janë gjueva flokët të kuqe. Pasaj pjesën tjetër e bëri dhe ndrivejtës, di gje unë. Ajde, ajde, më pritë që do vite ti tregoj të tëra, erda. Këta dy që do vinë tani janë personajet më në zëtë momentit. Ajo është politikanja grua më e votuar në Kosovë, kurse aji është politikani i vetëm shqiptar që ka fituar 3 mandate radha si kryeministër. Ajo është grua dhe vishet me kostum, aji është burë dhe vishet me qitjane. Edi Rama dhe Vjosa Osmani.
Zoti Rama, këto gjitha i ke vizatu vetë? Bravo, bravo. Edhe pse nuk pi kuptoj, janë kësho abstrakt më duke ta. Nuk je i pa talentua, nuk je pa gjoj që thoni jom. Kisha dash me ditë kur po fillon konferenca, zotri kryeministër, se vëm duket vetja e me bërë si ato personajët duke pritur Godon. Filmi bugure, je ka parë? Në faktu ne kam ndjekë koncertin. U majtë kërë koncertin, Zveçan apo në pjesën jugore të Mitrovicës? Në fakt të është majtë në Sërrejlin përëndimore. Gje e bukur shumë, a? Ma fu dhe më i burnesh. Po e di që po më dukesh fort simpatike sot e lezeqme e vogël. Falenderoj për komplimentin. Fakti mu më duke kundër dhe është shumë i madhë, gjigant. Për nga trupi e kam fjallën, sigurisht që për trup. Në frytë vërtetën, kur më shef mu, atë kujtojt në i hyllë basketbolit. Me thonë të drejten, ma shumë i kujtojnë plepat. E mire, plepi është peme gjate, bukur, fisnike. Ke shumë të drejt, vishë më staharrojnë faktin që dhe sorat i silën shumë vërdal plepat. Edhe? A mund të di pëse nuk pofilojmë zoti Rama? Oh, po është bukën të më falë, nisë u punova, po ajo frizirë ka me mi ka potra, po qishë ka të që më ka putë. Lutëm, jo rusisht, se nuk e kuptoj, me zorë mësovaj qikë sërbisht. Zonja foli Shqip, tha që parukjerja nuk ja ka prerë mirë baluket, zoti Rama. Ti e Kosovare? Po. Qka po kërkon këtu? Pje marrë me për këthi. Ka ndë një ndërkomtarë, sot që unë nuk jam e informuar. Jo, moj Vjosë, moj zonja prezidente, po jemi ardhur për të përkëthire, Shqipë, Shqipë. Masak, Shqipë, Kosovarisht. Po. Unë shumë kësha dash me ditë, kur vjen ajo ditë e madhe, ajo ditë e bekume që merë fund arroganca e juj, zoti Rama. Pëtën me thonë bre shumë bre përbosh nërvaz. E guptova. Atë dite kur të mbaroj planin tim për bashkimin kombëtar. Do me thënë gjatë, mbledhje që janë bajtur për Kosovën? Shumë e pas ke marë seriosisht i punën e përkthyesës, ti vajzë. Dilat e mrapa, dilim që atje, të lutem. Zoti Rama, ta bëj me dje sot, që kompetence jotja është deri në kufirin, do me thënë deri në Kosovë, Shqipëri, deri në Morin, aty ku janë të vendosura gabinat e duganjerve shqiptarë. Në teritorin e Kosovës të lutem mos guxo me u fut asë një milimetrë më shumë, e këtu? Kosova është shteti pavarur, Kosova është shteti sovran, Kosova i ka institucionet e saj të zgjedhuna prej sovranit, Kosova i ka presidentën e saj të zgjedhun me 300.000 vota. Me pak fjallë, zëtë kriministë, përdo me thonë që të ndajlen me kalu kufinin. Qa të duke mund të të rëfylja? Mësë qashtë, të rëfylja është trullan. Po, a? Ti kujdes, kontrolloj arrogancës e silësh me femna, ti bëjsh gati këthejsh me mua në Kosovë. Ajo ka për të nejtë këtu më Tiron. Ajo këthejt në Kosovë. Ajo do rri këtu më Tiron. Ajo këthejt në Kosovë, jenë me mua. Po për të këto në bre? O i Vjosë, o bolë më i burnesh më bone sigaripe. Bo u presidenta dhe ma uro fitore. O i Vjosë, bre posh zote në reja se s'ka me gjami mojnë t'ka lavaj. Kosova shtetë, serios, që i manë qytetarët e saj. Qytetarët e Kosovës nuk heqin për buk. I ma mërë bashkësin islame janë dalon edhe librat, shqitjen e librave, urgent. Moj, që pun ka bashkësia islame me librin time? O, atin brat librin kur bani që e ki, atin shqitet në gjami, dhe tani që është afer dhe bajrami, do të ndërprej biznesin se pëse zote këtë më shqitje. Bo, nuk ati hajti në Kosovë. Po? Ajo ka për të nejtë tu më Tiron. Ajo vjen Kosovë, zote. Do rri këtu. Vjen Kosovë. Ka për të nejtë tu, po të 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 Vjosë. E shojma është Kosova, është Shqipëria, zoti Rama. Unë themo Shqipëria. Unë themo është Kosova. Shqipëria. Vjosa! Shqipëria me të përshë. Iti Rama! Shqipëria me të përshë. Kosova! Shqipëria! Shqipëria!